Ky emision mundësohet nga ISP Broadcast. Përshëndetje, shikues të nderuar, mirë se erdhët në televizionin Arbëria. Për sfidat, sukseset, bashkëpunimit lokale në qeverisjet lokale, sot kemi të ftuar drejtorin ekzekutiv Sazan Ibrahimi për të diskutuar për këtu dhe më gjerë. Përshëndetje zoti Ibrahimi, faleminderit që gjetët kohë të jeni pjesë e televizionit Arbëria. Faleminderit për ftesën, privilegjimi. Si dhe sa, po mundet Asociacioni Komunave të Kosovës të jetë afër qeverisjeve lokale? Po Asociacioni Komunave të Kosovës është i krijuar nga autoritetet lokale në Republikën e Kosovës nga viti 2001 dhe neve sfidat cilat identifikohen nga komunat i paraqesim në nivelin qendror dhe përmes mekanizmave tonë lobojmë në mënyrë që të mbrojnë interesat e autoriteteve lokale, duke qenë pjesë e grupeve punuese në hartimin apo amandamentimin e ligjeve që prekin interesat e komunave, mirë po gjithashtu edhe përmes ngritjes së kapaciteteve të anës politike në nivelin lokal, po gjithashtu edhe me kërkesën e ekzekutivit neve organizojmë ngjarje të ndryshme, trajnime cilat ku anëtarët e kuvendeve komunale marrin pjesë, drejtorët komunal, zyrtarët komunal, po gjithashtu është edhe shkëmbimi i përvojave në mes komunave, një gjë e cila karakterizon Asociacionin e Komunave të Kosovës, ku i kemi mbi 23 asociacione sektoriale. Për shembull, drejtorët komunal të arsimit e kanë mekanizmin e vet, drejtorët e shëndetësisë e kanë mekanizmin e vet, drejtorët për zhvillim ekonomik, për shërbime publike, për eficiencë e tjera, dhe gjitha këto janë në kuadër të Asociacionit Komunave të Kosovës, dhe mund të themi që jemi një mekanizëm i cili pothuajse është më i fuqishëm sa i përket aspektit të lobimit, po edhe ngritjes kapaciteteve në Evropën juglindore. Këto jo që po e them unë si drejtor ekzekutiv, por është edhe bazuar në analiza të mekanizmave ndërkombëtar, të cilët bëjnë analiza sa i përket punës së asociacioneve, kontributet e tyre në zhvillimin e demokracisë lokale, në çështjet e lobimit dhe të ngritjes kapaciteteve. Ne jemi krenarë që gjitha komunat e Republikës Kosovës janë anëtare të Asociacionit të Komunave të Kosovës, edhe pse një periudhë kohore kemi pasën probleme, sepse një pjesë e komunave nuk ishin anëtare, po mendoj ishin anëtare, po nuk ishin aktive në punën dhe veprimtarinë e asociacionit, mirë po tas së fundmi e kemi edhe ato aktive dhe kemi 38 komuna të cilat janë në xhirin e Asociacionit Komunave të Kosovës. E thatë edhe ju, edhe puna ose detyra e asociacionit është ngritja kapaciteteve, performanca sa më e mirë e pushteteve lokale, sa një të kënaqur në bashkëpunimin që e kanë komunat mes vete që si rrugë ndërlidhëse është asociacioni. Po, vetmi mekanizëm i cili punon për komunat, në emër të komunave është Asociacioni Komunave të Kosovës dhe është një mekanizëm edhe ligjor edhe legjitim, i cili objektivin kryesor e ka mbrojtjen e interesave të komunave ka shi nivelit qendror si dhe ngritjen e kapaciteteve. Do të thonë këto janë dy shtyllat kryesore të çdo asociacioni, mirë po Republika e Kosovës duhet krenohet me një asociacion siç e kemi te ne, sepse kjo është edhe shembull për asociacionet si motra në Evropën juglindore, ku shumë herë asociacionet si motra nga Evropa juglindore vinë te ne për të marrë njohuri dhe mësime se si funksionojmë, po edhe neve naftojnë që të shkojmë në ngjarje të ndryshme në mënyrë që të pasqyrojmë rezultatet të arritura dhe punën e asociacionit në mënyrë që ata të marrin një lloj kushtimisht dijenie se si duhet funksionojë një asociacion. Besimi ndaj asociacionit prej komunave është 100%. Do të thonë, ne kemi këto mekanizma të ndërtuar në kuadër të asociacionit ku diskutohen tema të ndryshme, çështje të ndryshme që kanë të bëjnë me nivelin lokal, kërkojmë nga niveli qendror që kërkesat e komunave të mirën parasysh dhe gjatë amandamentimit të ligjeve të jemi prezent. Asociacioni Komunave të Kosovës tani në periudhën e fundit mund të themi lirisht që nuk kemi ndonjë kushtimisht tan problem me anën profesionale të qeverisë së Republikës Kosovës, po kur po vinë në pyetje hartimi politikave cilat po prekin interesat e komunave, atëherë bashkëpunimi po çalon mes dy me. Po, do të kalojmë edhe në këtë pjesë. Zoti Ibrahimi, secili qytetar për afër ndoshta e sheh qeverisjen në nivelit lokal, po nuk mund të bën krahasim
me komunat e tjera. Cila është performanca e zyrtarëve komunale, e drejtorive të ndryshme, ka shi detyrave që ka. A ka ndallime komunat mes vete në performancën e tyre? Po, mund kënë. Po për këtë arsye neve si asociacion i ndihmojmë atyve që të marrin përvoja nga një komunë, për shembull që ka përvojë më të madhe. Për marr shembull, nëse kemi një drejtor komunal të financave, i cili është për 2 mandate apo 3 mandate në atë detyrë, atëherë neve si asociacion e marrim atë person dhe e dërgojmë në një komunë e cila ka më pak përvojë sa i përket çështjeve që ka të bëjnë me financa. Do të thonë, i thojnë këto në gjuhën angleze peer-to-peer exchange, do të thonë, i marrim persona dhe i dërgojmë. Kjo ka ndodhur tash zvoni me 4 komunat e pjesës veriore të Republikës Kosovës, ku neve si asociacion i kemi marrë zyrtarët komunal nga këto 4 komuna, e kemi dërguar në komunën e Gjakovës, në komunën e Suharekës, për të marrë praktikat mira sa i përket fushave që kanë qenë në interes të këtyre 4 komunave. Sepse përmes ëndrës së trajnimit kemi organizuar shumë trajnime për asamblesë e asaj pjese të Republikës Kosovës, për zyrtar komunal, për drejtor, mirë po ata marrin edhe përvojat mira, po në disa raste edhe të këqija, që mos të përsëriten gabimet që bëhen në një komunë, për marrëm shembull në fushën e prokurimit apo diçka tjetër, në mënyrë që ato gabimet mos ndodhin në një komunë përkatëse. Për këtë arsye kemi këto mekanizma, këto asociacione sektoriale, ku ata i shkëmbejnë përvojat e mira dhe në disa raste, domethënë nëse ka ndodhur diçka jo e mirë në një komunë, ata rrëfejnë që kjo mos të ndodhë. Po gjithashtu si asociacioni komunat Kosovës neve hartojmë edhe model rregullore komunale. Nëse një ligj i caktuar kërkon që komuna ta kenë një rregullore komunale, neve si asociacion zbashku me kolegjumin e zyrtarëve ligjor që kemi në kuadër të asociacionit, e hartojmë një model rregullore, pastaj e shpërndajmë të gjitha komunat e Republikës Kosovës dhe ata e marrin si model, pastaj në bazë të karakteristikave të komunës përkatëse e plotësojnë dokumentin dhe e miratojnë në kuvendin komunal. Po gjithashtu hartojmë edhe strategji lokale. Sfundmi kemi hartuar strategji lokale për zhvillimin e turizmit në komunën e Lipjanit, Fushë Kosovë, gjithashtu kemi përkrahur edhe komunën e Graçanicës, komunën e Parteshit në hartimin e planit veprimit. Do të thonë si asociacion mundohemi që zyrtarët komunal, të cilët ndoshta për shkak të përvojës, sepse edhe pas zgjedhjeve lokale kemi ndryshimin e drejtorëve komunal në disa komuna, që drejtorët komunal, zyrtarët komunal që kanë eksperiencë pak më të madhe se ndonjë zyrtar tjetër, që atë përvojë ta bartim te ai zyrtar në mënyrë që të filloj punën dhe të ambientohet me atë pozitë sa më shpejt që është e mundur. Kjo shihet nga ana e përvojës të komunave, njerëzve, zyrtarëve komunal, drejtorëve të ndryshme, po a shihet nga subjektet politike, dallime brenda asociacionit, në punëtoritë e tyre, në reflektimin e tyre ndaj institucional, edhe në përkushtimin e tyre, sepse aty reflektojnë të gjitha komunat. Po. Në mekanizmat tonë, cilat i theksova në kolegjumet tona apo asociacionet sektoriale, aty nuk mund të vrehet as dallimi politik as etnik. Po thamë në performancën edhe nga dëshmërinë për të marrë përgjegjësi dhe për të marrë përvoja të mira. Po ashtu, do më thonën, kur i organizojmë këto takime, karakteri është profesional. Për shembull, për marrëm shembull tash kemi problemin me kontratat kolektive. Vetëm për marrë si shembull. Në takimet cilat organizohen në kuadër të asociacionit, për kontratën kolektive, aty nuk shihen, nuk ka dilema partijake. Aty, do më thonën, gjitha komunat kërkojnë që kjo çështje të zgjidhet nga niveli qendror. Pse po them këtë? Ai delegojnë partitë politike zyrtarët, përgjegjës dhe kompetent në sektor të ndryshëm. Te ne në kolegjumet tona profesionale, për shembull janë drejtorët komunal të arsimit. Aty do të thonë nuk vrehet dallime partijake apo etnike. Për shembull nëse ka të bëj për trajtimin e çembëve ndacak. Ai kemi drejtorët komunal të shërbimeve publike të cilët mirën me trajtimin e atij fenomeni. Dhe trajtimi i çembëve ndacak nuk ka ngjyrëm politik apo etnik, sepse duhesh me zgjedh një problem e cila është si brengë qytetarit të Republikës Kosovës. Domethënë aty në çështjen se si duhet zgjidhet problemi, nuk kemi dallime partijake apo etnike, sepse ato probleme janë për të gjitha komunat. Në çështjen për shembull për eficiencën e energjisë. Domethënë kemi këto forume ku diskutohet ka aspekti profesional, se si mund të bëhet përmirësimi i situatës, po në takimet cilat janë organizuar
me kryeministrin e Republikës Kosovës, me ministrat të tjerë, aty mund të shihen pak dallimet politike, sepse shihet në reflektimin e kryetarëve. Mirë po, te çështja e kontratës kolektive për shembull. Nuk ka asnjë kryetar të komunës pa dallim partijak që nuk kërkon zgjidhje nga niveli qendror për kontratën kolektive. Te çështja e qendrave ndacak. Po marr vesh për marrë do shembull, ja, praktik. Aty nuk mund të shihen, nuk ka dallime partijake apo politike, sepse është një çështje e cila duhet zgjidhet. Te problemi i marrjes së fondeve për eficiencën e energjisë. Po, zoti Ibrahimi, vetëm ne po insistojmë prapë që a shihet subjekti politik në delegimin, në dhënien e përgjegjësive të drejtorëve të ndryshëm nëpër komuna, ndonjë parti që është më serioze, më përkushtuar në emërimin e këtyre zyrtarëve nga aspekti profesional. Po. Ajo çka po thoni ju është nevoja që me marr më të mirën nga komuna. Po. Nga asociacionin drejt komunës. Po, shikoni, me ligjin aktual përveç qeverisë lokale, do të thonë ligji i cili është miratuar në Parlamentin e Republikës së Kosovës pas shpalljes pavarësisë, parimet kryesore të funksionimit të pushtetit lokal në Evropë janë marrë, edhe janë në ligjin tonë përveç qeverisë lokale. Dhe deri në vitin 2007, sepse jam i angazhuar në pushtet lokal që nga pas luta, kemi pasën një kohë një rregullore të UNMIK-ut e cila nuk kemi pas kryetar të kuvendit komunal, nuk kemi pas kryetar të zgjedhur drejt për drejt. Dhe ai kryetari i kuvendit komunal nuk ka pas kompetenca ekzekutive sepse ka qenë kryeshefi ekzekutiv. Pastaj kërkesa jon ka qenë që të kemi zgjedhje të drejt për drejta për kryetarin e komunës, sepse vetëm atëherë qytetarët do ta marrin atë person përgjegjës për suksese apo për dështime. Dhe në atë kohë kemi zgjedhur përkrahje të jashtëzakonshme nga Joachim Rykeri, i cili fatmirësisht ka pas eksperiencë në Gjermani, kishte qenë kryetari i komunës dhe kur ja kemi elaboruar situatën, jo thotë është normale që kryetari duhet me pas edhe kompetenca ekzekutive. Dhe ku po duhet dal? Pas asaj kohe, neve si asociacion kemi lobuar, dhe ato janë përkthyer në legjislacionin, në fuqi, që kryetari i komunës të shkojë me ekipin e vet në komunë. Do të thonë, nëse merr besimin e qytetarit, që kryetari ta merr ekipin e vet, cilët i beson, dhe të shkojë në komunë në mënyrë që zotimet cilat i ka dhënë gjatë fushatës parazgjedhore dhe t'i zbatojë. Kjo është më e mirë, sepse qytetari nuk i intereson shumë kush është drejtar, ai e sheh kryetarin e komunës dhe në rast se është i kënaqur me kryetarin e komunës, pas 4 viteve janë zgjedhjet dhe ai mund të rifitojë edhe një herë. Mirë po nëse nuk janë të kënaqur, atëherë edhe ndëshkohet. Për këtë arsye, deri në vitin 2007, adresa nuk ka qenë saktë. Nëse qytetari ka qenë i shgënjym me shërbimet cilat i ka ofruar komuna, sepse përgjegjësitë kanë qenë të ndara mes kryeshefit ekzekutiv edhe kryetarit kuvendit komunal, ku kryeshefi ekzekutiv ka pas kompetenca të jashtëzakonshme, mirë po nuk ka qenë i zgjedhur i qytetarit, po ka qenë i emëruar. Tash e kemi kryetarin me drejtorët e vet. Për suksese apo për dështime faturohet pas 4 viteve dhe kjo është një demokraci jashtëzakonisht e zhvilluar. Kur i ftojmë zyrtarë të pushteteve komunale, lokale dhe përfshirë edhe kryetarin, shpeshherë për probleme të ndryshme fajsojnë qeverinë qendrore. Por kur kemi nga qeveria qendrore, fajsojnë pushtetin lokal. Cili është bashkëpunimi? Pushtet lokal, pushtet qendror që janë bukur të lidhur dhe shumë e rëndësishme të kenë një bashkëpunim. Po, shikoni, bashkëpunimi, nëse ndodh bashkëpunimi sinqert, është në dobi të qytetarit. Nëse nuk kemi bashkëpunim, ajo shkon në dëm të qytetarit. Do thonë, niveli qendror në këto megjithatë qytetari don sharrim këtë drejtim. Lutem. Ka lloj projektesh, ka lloj projekt ligjesh të ndryshme, udhëzime administrative, edhe delegimi përgjegjësisë se kujt i takan. Po. Ka aspekti ligjor janë shumë gjëra të qarta. Mirë po zbatimi çalon. Gjatë kësaj qeverie të fundit kemi pas tendenca të centralizimit kompetencave. Apo kanë marrë vendime në mënyrë arbitrare, kundruar interesave të komunave. Ka pas tendenca më marrë me mbi 100 milion euro komunave, ku kemi reaguar dhe kemi fituar rastin edhe në Parlamentin e Republikës Kosovës. Do të thonë hartohen dokumente të cilat nuk mund zbatohen.
Nëse nuk e përfshin ti nivelin lokal në hartimin e një dokumenti, atëherë edhe zbatimi është shumë i vështirë. Dhe për këtë arsye, edhe neve kemi thonë në grupe punuese, gjatë një viti amandamentohen shumë ligje. Pse amandamentohen? Sepse gjatë hartimit të tyre nuk miren parasysh ndoshta kërkesat e komunave. Na jemi dikur kemi me qenë pjesë e Bashkimit Evropian, mbi 70% e obligimeve që dalin nga legjislacioni evropian duhet zbatohet në nivelin lokal, sepse aty zhvillohet edhe jeta e qytetarit. Për këtë arsye, bashkëpunimi ndërinstitucional është shumë i nevojshëm, i domosdoshëm, por duhet jetë edhe sinqert. Në këtë qeveri, shumica absolute e kryetarëve janë ankuar për një mos bashkëpunim të dy niveleve. Në Kosovë fatmirësisht e kemi nivelin lokal edhe nivelin qendror, nuk kemi nivel edhe të mesëm. Dhe neve si zëri vetëm i komunave të Republikës Kosovës i kemi ngritë shumë shqetësime. Në disa raste kemi pas sukses, për shembull sa i përket mbrojtjes së mjeteve financiare, kur ministri Murati tentoi t'ia marrë nga tyrat vetjake, po janë bërë edhe disa veprime që qytetari në fillim nuk e ka ditë se kush po e bën. Për shembull, ngritja e fakturave tatimin pronë. Në fillim, ministri Murati trumbetoi se komunat e kanë bërë. Jo, komunat nuk e kanë mundësinë ligjore të hartojnë ligje, po ligjet hartohen në nivelin qendror dhe rivlerësimi i pronës është bërë nga Ministria e Financave dhe pastaj dolëm na si asociacioni komunave të Kosovës me një skerim dhe po që ministri Murati nuk e kishte të drejtë. Megjithatë, ka pasur këtë rast të pronat, ka pasur në disa kuvende komunale në për qytete të ndryshme, në për komuna të ndryshme, që kanë nxjerrë disa vendime që ne shfuqizojmë këtë, a kanë qenë legjitime edhe kjo, nëse nuk nxirren ligjet nga pushteti lokal atëherë, a ka qenë një lloj force për opinionin? Shikoni, te çështja e ligjit për tatimin pronë. Në këtë rast, po i referojmë këtij ligji që ta shpjegoj pak më, ta elaborojmë në detaj. Aty niveli qendror pat para pa që komunat me bën një zbritje të fakturës së tatimin pronë. Dhe neve si asociacion këtë kontestuam, tham, nëse ti po don me bën një zbritje të tillë, pse pja merr parët komunave, pse nuk pe bën zbritjen prej parave tua, edhe pse piteprojnë çdo vit ka 200-300 milion euro për investime kapitale. Pse do më thonë ti me marrë vendim për komunat, kur komunat mundën me marrë vendim. Dhe pastaj, mbi 25-6 komuna, në kuvendet komunale nuk patën marrë vendim, që është donë të ministri Murati me ligjin për tatimin pronë. Ku a i thënë të ju largonin nga bugjetet e juve komunale, une për ju i thomë juve ju largonin, po largoj ti. Në thonë, ti mere qatë barë, ti ape shkruan ligjin, pa konsulta me komunat. E hyra e tatimin pronë është e hyrë direkt e komunës. Në thonë, nuk ka të bëjë nivelli qendror fare me hyrat vetjake të komunës, në këtë rast tatimin pronë. Pa pse po merr vendim ti për komuna, pa konsulta me komuna. Dhe këto janë ato që në fillim i përmenda, kur po vije puna te vendimarrja politike, niveli qendror nuk po konsultohet me nivelin lokal. Po merr vendime në zyrat komode të tyre, në të nivelit qendror, dhe pastaj po kërkon nga komunat që të zbatojnë. Tash ka qenë iniciativa e cila është parapar me ligjin aktual mbi tatimin pronë, që të kemi shkollën progresive tatimin pronë. Neve si asociacione kemi ngritë këtë çështje, këtë shqetësim, sepse bizneset dhe qytetarët s'pari ankohen te komunat, te kryetarët e komunave, se ata nuk e di kush është përgjithës. Unë pajtona me ju që qytetari nuk e din kush është përgjithës. Edhe normal që nuk ka nevojë ta di kush është përgjithës. Mirë po, loja si komunat kanë faj, na s'kemi faj, a kur ishte faj i nivelit qendror, po kjo është problem, po për atë arsye neve po duhet me dalë si asociacion, me bërë sqarime për publikun, sepse qytetarit nuk i intereson edhe fare, unë jam me qytetarin këtë rast, se ai don të ketë jetë më të mirë, që të ketë kushte më të mira, që të ketë shërbime më të mira, ati nuk i intereson. Atin sa agjensioni i varur, i pavarur, i qeveritar, i parlamentit ekziston në Republikën e Kosovës. Asune nuk i di, janë me 10 të tilla. Çka intereson qytetarit për ato agjensione, për ato zyra regulative, etj. Ai kërkon shërbime më të mira. E shërbimet afrohen nga komunat, mirë po dhe buxheti duhet ndohet më shumë për komuna. Zotë Ibrahime, e përmend 2 herë që bashkëpunimi nivel qendror lokal duhet të jetë i mirë dhe i sinqert. I sinqert, po. E latë më nën kuptu që nuk është i tillë. Po. Cilat janë sfidat më të mëdha të komunave që kanë përcjell
gjatë këtij 4 vjeçarit, ta themi, sepse edhe komunat janë në fund të mandatit të tyre. Po, në tetor, kujtoret e komunave, kur themi komuna, po nën kuptojmë kujtoret e komunave. Po, zgjedhjet lokale janë në tetor, nëntor të këtij viti varet se kur presidentja e cakton datën e zgjedhjeve lokale. Ka spari në vitin 2021, kur patëm zgjedhje, ishte edhe periudha e pandemisë. Do të thonë gjithë koncentrimi i kryetarëve të komunave ishte në rreth luftimit, parandalimit për hapjes së COVID-19 në atë kohë. Dhe po mos të ishtin komunat aq aktive, sinqerisht unë ju garantoj që numri të infektuarve do të ishte tejet më i madh. Do të thonë po komunat edhe situacioni u patën mobilizuar jashtëzakonisht shumë. E kemi pasur edhe kolegjumin e shëndetësisë, ku drejtorët komunal kanë luajtur një rol krucial sa i përket këtij fenomeni. Pastaj filluan me qeverin Kurti 2 kushtimisht, dhe aty filluan sfidat. Pse po e thon bashkëpunim sinqert? Sepse ti mundesh me thonë që po takohemi ne dhe kemi bashkëpunim. Mirë po, ti takohesh 1 herë, 2 herë, 3 herë, i ngrit shqetësimet e komunave, dhe ata të thonë ty, gjitha këto shqetësime do t'i marrim parasysh, do t'i adresojmë, do t'i japim përgjigje me shkrim dhe t'i pret. Dhe shkon në viti i parë, i dytë, i tretë, dhe nuk ka asnjë adresim nga niveli qendror. Ti prap takohesh me ta, e ngrit shqetësimin e njëjtë, dhe pastaj ky bashkëpunim nuk është i sinqert. Takimet me kryeministrin Kurti edhe me ministra të kabinetit të kryeministrit Kurti janë konsideruar pa asnjë rezultat. Jo ngritë shqetësimet si e kontratës kolektive, si granti 4 për investime kapitale, si ligji për prokurim publik, nuk ka asnjë rezultat. Ka 3-4 vite që këto shqetësime po i përcjellin komunat, mirë po nuk ka asnjë rezultat të këtij lloj bashkëpunimi, nëse mund të themi, sepse ata mendojnë që si të mlidhemi bashkë, po bashkëpunojmë. Po jo, nëse nuk ka rezultate konkrete, ai bashkëpunim mund të quhet bashkëpunim, po sa është i sinqert. Dhe pastaj kontrata kolektive po i dëmtojnë jashtëzakonisht shumë komunat. Mbi 140 milion euro ju kanë marrën vetëm për këto vite të fundit, ku komunat nuk kanë asnjë faj, sepse kontratat janë nënshkruar nga niveli qendror. Mirë po, niveli lokal po i bart pasojat. Dhe paramendoni ju ku 100 nga këto 150 milion euro shumica e mjeteve janë marrë nga investimet kapitale. Do të thonë projekte të cilat kanë qenë të planifikuara, të miratuara nga kuvendet komunale për marr shembull për shtrirjen e rrjetit kanalizimit, tujsjellësit, ndriçimit publik, parqe, gjelbrime, trotuare, rrugë etj. Nuk kanë mund të zbatohen për shkak kontratës kolektive. Nuk kemi qenë kundër kontratës kolektive, po jemi edhe kemi qenë kundër që mjetet financiare të mirën komunave për zbatimin e kontratës kolektive, sepse nënshkrues është niveli qendror. Do të thonë, ky është problemi. Pastaj pabarazia në ndarjen buxhetore ndaj komunave nga Ministritë e Linjës, ku një komune ju ka dhënë për shembull komunës së Kamenicës mbi 100 euro për kokë banore nga Ministritë e Linjës, kurse komunës së Arekës as 2 euro për kokë banore. Dhe kryetarët e komunave normal që e kanë pa këtë padrejtësi dhe kanë reaguar përmes asociacionit të komunave, ku kemi kërkuar që gjitha komunat të trajtohen në mënyrë të barabartë sa përket ndarjeve buxhetore që vijnë nga Ministritë e Linjës, sepse nuk është korrekte qasja që një komunë të përfitojë shumë më shumë për kokë banore se sa një komunë, se na jemi qytetarë të Republikës Kosovës, dhe nëse ti e trajton një komunë jo në mënyrë të barabartë, atëherë ti njëjtin veprim për bën ndaj qytetarëve të asaj komune përkatëse, dhe normal që nuk do të ketë investime, sepse investimet po shkojnë dikon tjetër. Dhe është ndodhur për disa vite rresht ky fenomen, dhe për këtë arsye kemi kërkuar që të kemi një grant për investime kapitale, sepse në atë grant do të gjitha mjetet financiare që në bazë të analizave tona për projektet të vazhdimësi dhe projektet e reja kostoja është më shumë se 100 milion euro, që ato të dohen në mënyrë të barabartë të gjitha komunat, duke marrë parasysh 2 kritere: numrin e banorëve dhe sipërfaqen e komunave. Po kjo s'po ndodh. Zoti Ibrahim, a ka rast kur komunat lidhur me projekte të nevojshme kapitale
hartojnë tamam ta themi projektin i cili është emergjent, është i nevojshëm për qytetarën e Kosovës, edhe refuzohet për arsye politike, për arsye të ndryshme, që e bën një komunë X komuna. Po, ka edhe kësi raste në bazë të informatave që posedojnë nga kryetarët e komunave. Kur është miratuar buxheti për vitin 2024, do të thonë gjatë fundit vitit 2023, asnjë projekt nuk është përkrahur nga Parlamenti i Republikës Kosovës mes dëgjimit parë dhe dytë buxhetor, që kur s'ka ndodhur në histori. Realisht duhet me qenë ashtu. Po, do të thonë ti ki projektin, e ki argumentin, e ki justifikimin, studimin e fizibilitetit, buxhetin e tjera. Dhe shiko, komunat kanë me qindra projekte, mirë po nuk kanë përkraje nga niveli qendror në zbatimin atyre. E njëjta gjë ka ndodhur edhe për gjatë hartimit të këtij projekti për projekt buxhetit për këtë vit, vitin e kaluar, domethënë, po dërgojnë projekte mirë po përkraja, po nga niveli qendror dhe pastaj kryetarët e komunave normal se po frustrohen se përpara nuk ka ndodhur, pa parasysh a ka qeverisë LDK-ja me PDK-n, apo PDK-ja me LDK-n, me aleancën, me nismën, diçka, mirë po dyert e ministrave, dyert e parlamentit, komisioneve parlamentare kanë qenë të hapuna. Para mendoni tash hartohet buxheti për Republikën e Kosovës edhe buxheti për komuna, pa debate me komuna nga Parlamenti i Republikës Kosovës. Jam takuar edhe me kryetarin e Komisionit për Buxhet dhe Financa, ja kom elaboruar në detaje problemin e kontratës kolektive. Jemi takuar me kryeparlamentarin zotrin Grau Konjufca, ja kemi elaboruar në detaje si bëhet problemin e kontratës kolektive, edhe ajo çudet ke. Si është e mundur kështu me ndodhen? Jo, ashtu të ndodhen. Po vendime duhet nga niveli qendror. Do të thonë, para mendoni veç 2 muajt e parë të këtij viti, janar shkurt, komunave ka marrë 35 milion euro për kontratë kolektive. Nga këto 35 milion euro, 10 milion euro, mbi 10 milion euro do të shkojnë te përmbaruest dhe procedurat përmbarimore dhe gjyqësore. Do të thonë, neve kemi thonë që kjo është gjakderdhje financiare, sepse këto 10 milion euro janë nga taksa pagues kosovar. Ti ndale këtë veprim, jepja mësimdhënësve, ato që i takon me kontratë kolektive, sepse ato gjykata tona e kanë konsideruar si të lehtëshme. Dhe ministri Murati thot nuk është e lehtëshme, nëse nuk është e lehtëshme, çu shpes baton ti? Pse pja merr parët komunave. E këto janë ato problemet e komunave të cilat neve i kemi elaboruar në detaje, në analizat tona. So po mund në ju të elaboroni sepse nëse reagon një komunë, edhe e ka të drejtën 100%, shihet në aspektin partijak, zakonisht komunat që qeverisin me subjekt tjetër, reagojnë edhe shihet që po bëhet me atë qëllimi që e patëm bisedën. So keni mundur ju të artikuloni kërkesat e të gjitha komunave, si asociacion, dhe apo keni vështirësi në ngritjen e këtyre çështjeve ka shi institucioneve qendrore? Neve kemi këto mekanizmat profesionale, këto kolegjumet. Do thonë informatat i marrëm që për marrë rastin konkret. Ishte tendenca e ministrit Murati me marrë mbi 100 milion euro mjete financiare komunave nga të hyrat vetanake. Me licitacionin në fuqi, komunat kanë të drejtë që mjetet nga të hyrat vetanake, nga tatimin pron këtë rast apo tjera, mund t'i bartin nga një vit në vitin tjetër. Sepse kur e kemi hartuar ligjin për financat publike, normal që kemi dhënë justifikimin pse duhet bartën, sepse në atë kohë kur vinin popullata shqiptare që jeton në diaspor e pagunin tatimin pron nëntor, dhjetor, dhe ti normal që nuk mundesh ato me i përkthym projekte. Se ndimër ti nuk mundesh me qenë rruga, po. Dhe ka pas arsyetimet e tilla që është lejuar komunave mi bartën për vitet në vijim, që është shumë e arsyeshme. Ministri Murati në projekt ligjin për buxhetin e Republikës Kosovës e kishte fut një klauzulë aty që me ia marr komunave. Dhe po mos të kishim na kolegjumin e drejtorëve komunal për financa, e në veçanti kryesuesi i cili pa reagu, na kish kalu kjo edhe në mënyrë të heshtur, dhe pastaj i zbatua, po. Mirë po, na reagu me njëherë. Do thonë, drejtori komunal, drejtor komunal, cilët e kanë shikuar buxhetin, ligjin për buxhetin, dhe përmes asociacionit reagu me bonëm të madhe, dhe ministri Murati në fund të rreq. Do thonë, mbi 100 milion euro, ku tendenca ishte për me amar, ju këtyn komunave, dhe kjo ishte domethënë si pasojë
e aktiviteteve të asociacionit në lobim dhe gjithashtu e bënëm edhe publike shumë se tendenca ishte, do të thonë ka raste të tilla cilat bëhen përmes asociacionit Komunat Kosovës dhe kemi suksese. Zoti Ibrahimi, kemi të diskutuar edhe shumë gjëra në këtë drejtim në aspektin lokal dhe qendror. Faleminderit që gjatë kohës jeni pjesë emisionin Pult në televizionin Arbëria, shpresojmë që do të shërtojmë edhe tematika, probleme, sfida të tjera. Pa problem, neve si asociacion jemi të hapur ndaj mediave dhe me këtë rast ju dëshiroj punë mirë dhe suksese televizionit tuaj. Faleminderit shumë. Shumë të nderuar, faleminderit nga ju që ishim me televizionin Arbëria. Ky emision mundësohet nga ISP Broadcast.